Dy ditë pasi ka përcjellë për në banesën e fundit djalin e saj Steven Toshkësi, nëna e tij ka gjetur forcën për të ardhur në gjykatën e Tiranës këtë të shtunë, ku po zhvilloi seanca për autorin e dyshuar 18-vjeçarin Aksel Hoxha. Me kërkesën e vetme për të vënë në vend drejtësinë, ajo kërkoi të hynte në sallën e gjyqit, ndoshta për të parë në sy autorin që i mori jetën djalit të vetëm Stevenit. Seanca u zhvillua me dyert të mbyllura pa praninë e mediave dhe familjarëve, ndërsa prokuroria kërkoi që 18-vjeçari të qëndrojë në burg me akuzën e vrasjes. Ndryshe nga shoku i tij Enzi Maze, një ditë më parë, autori i dyshuar i vrasjes Aksel Hoxha nuk dha sqarime për ngjarjen, duke ia lënë të drejtën për ta përfaqësuar avokatit të tij Ardian Kalia. Mësohej se këtë qëndrim e ka mbajtur edhe pas dorëzimit në komisariat, ku ka deklaruar se do të flasë në një moment tjetër. Ndërkohë, vetë avokati nuk paraqiti asnjë kërkesë për mas më të butë sigurie, duke deklaruar se do të ishte dakord me çdo vendim që do të merrte gjykata. Gjyqtari i masave, Kujtim Vranitski, vendosi ta lërë në burg 18-vjeçarin, ndërsa prokuroria pritet ta marrë atë në pyetje në lidhje me shkaqet që e çuan në ngjarjen e rënd. Steven Toshkësi u vra me thik në orët e para të mëngjesit të 18 prillit, pas sherrit të rënisi mes tij dhe Aksel Hoxhës për një vajzë e cila ishte e dashura e Stevenit, por që ngacmoi edhe nga 18-vjeçari Hoxha. Një ditë më parë u la në qeli dhe shoku i autorit Enzi Maze, i përfshirë në sherr, i cili deklaroi se ishte ndodhur rastësisht në ngjarje dhe nuk kishte patur dërni për konfliktet mes autorit dhe viktimës.